Habit mjeku, ja sa vezë duhet të hani si pas moshës, ja çfarë ndodh nëse i hani për 30 ditë. Ngrënia e vezës në ditë mund t'ju vijë në ndihmë kundër problemeve dhe komplikacioneve të ndryshme. Sipas një studimi të publikuar në revistën Heart, të cilës i referohemi, njerëzit që hanë një vezë në ditë janë 18% më pak të riskuar të humbasin jetën në mënyrë të parakoshme nga këto komplikacione të organizmit, sidomos edhe sëmundjet që lidhen me shëndetin kardiovaskular. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. I njëjti studim thotë se njerëzit që hanë të paktën një vezë në ditë janë gjithashtu 28% më pak të riskuar nga ishemia ose hemorragjia cerebrale. Në studim u analizuan plot 400.000 të rritur. Ata ishin të moshës nga 30 deri në moshën 79 vjeçare. Sipas studimeve të cilave u bazohemi, analizat treguan se pjesëmarrësit që konsumonin një vezë çdo ditë në përditshmërinë e tyre patën gjithashtu një përmirësim më të mirë të organizmit dhe një lehtësi më të madh të komplikacioneve të tij. Në arkun kohor të 9 viteve, ata regjistruan të dhëna shëndetësore, duke u përpjekur për të kuptuar rolin e vezës në shëndetin e tyre. Njerëzit që kishin një konsum mesatar të vezës një herë në ditë kishin më pak gjasa të prekeshin nga sëmundjet kardiovaskulare. Këtu përfshihet gjithashtu ataku në zemër, ishemia, hemorragjia cerebrale, gjithashtu edhe sëmundje të tjera të grupit të shëndetit. Përfshirja e vezëve në vaktet tuaja ditore do të jetë një mburojë e çmuar e shëndetit, duke lehtësuar kështu komplikacionet dhe duke evituar një herë mirë problemet të tij. Vezët janë një përzgjedhje shumë e mirë për të nxitur organizmin e shëndetshëm, dhe si të tilla duhet të konsumohen vazhdimisht në vaktet tuaja ditore. Por çfarë ndodh organizmit tuaj nëse konsumoni të paktën një vezë të zgjerrë çdo ditë? Vezët do të ofrojnë një përfitim shumë të mirë të elementit të kolinës. Kjo vitaminë është veçanërisht e rëndësishme në shëndetin ndërtimor të trurit tuaj. Nëse hani të paktën një vezë në ditë, trupi juaj do të marrë mjaftueshëm nga këto lëndë ushqyese të rëndësishme. Mungesa e kolinës do të çojë gjithashtu në një rënje më të madhe të kujtesës. Ndaj, shtimi i vezëve natyrale në dietën tuaj ditore mund të jetë një nga përzgjedhjet më të mençura për t'i ofruar organizmit tuaj një mbrojtje më të mirë shëndetësore. Këto substanca që gjenden te vezët e pulave janë të mira për shikimin e mprehtë dhe të qartë. Me mungesën e tij, indet e syrit dëmtohen dhe shikimi përkeçohet në mënyrë të pakthyeshme. Vitamina D dhe kalciumi që gjenden te veza do të luajnë një rol të mirë parandalues kundër inflamacioneve dhe do të nxjisën të keni një organizëm më të shëndetshëm. Sipas të dhënave të revistës Heart, vezët janë të pasura me vitaminën D, e cila ndihmon organizmin të përthithë më shumë kalcium dhe për të forcuar dhëmbët dhe kockat tuaja. Më shumë vitaminët B mbron lëkurën, flokun, gjithashtu dhe mëlçin. Biotina, vitamina B12 dhe proteinat e tretshme ushqyese kontribojnë gjithashtu në forcimin e flokëve dhe të lëkurës. Elementët që përmbajnë vezët e pulave do të promovojnë gjithashtu shëndetin tuaj, duke evituar komplikacionet dhe duke mbrojtur edhe shëndetin tuaj të mëlçisë. Ndaj, shtimi i vezëve të zgjerra në vaktet tuaja ditore do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë e organizmit në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Vezët janë të mira për personat që duan të humbasin kilogramet e tepër trupor. Shkencëtarët dolën në përfundimin se të kombinoni një dietë me pak kalori dhe me vezë për mëngjes mund të ndihmojë gjithashtu që të humbisni peshën e tepër trupore. Një mëngjes i tillë do ju ofrojë një ngopje më të madhe gjatë ditës, duke u lejuar që të merrni edhe sasinë e elementëve ushqyes shumë të rëndësishëm këto për aktivitetet tuaja ditore dhe lehtësimin e komplikacioneve në shëndetin tuaj. Konsumi i vezëve të zgjerra vazhdimisht në vaktet tuaja ditore do të jetë një mburojë shumë e çmuar për shëndetin, gjithashtu edhe në reduktimin e kilogramëve të tepërt. A keni pyetur ndonjëherë veten se cila është veza më e vyer dhe sa vezë duhet të konsumoni në ditë sipas moshës që keni?
Sipas Brightside, do të tregojmë rezultatet e studimeve të fundit mbi dobitë shëndetësore të vezëve të pulave. Rezulton se 1 deri në 3 vezë të zjera në ditë është doza optimale e tyre. Akoma më mirë nëse këto vezë janë të pasura me omega 3, e cila sot konsiderohet si super veza e shëndetit të mirë. Veza me omega 3 konsiderohet veza që mbron në zemrën dhe ushqen trurin. Në këtë video do të gjeni një listë të mirë që i vinë organizmit dhe shëndetit nëse konsumoni 2 vezë në ditë. Truri do të gjendet në mbrojtjen e kolinës. E provuar se kolina, kjo vitaminë e veçantë, është materiali mirë rëndësishëm ndërtimor i trurit. Nëse hani 2 vezë të zjera në ditë, trupi juaj merr mjaftueshëm nga kjo lëndë ushqyese. Mungesa e kolinës do të çojë në rënien e kujtesës. Shikimi do të ruhet falë luteinës. Vezët e pulave janë të pasur me lutein, kjo substancë është përgjegjëse për shikimin e qartë dhe të mbrehtë. Me mungesën e tij, indet e syrit dëmtohen dhe shikimi përkeqësohet në mënyrë të pakthyeshme. Vitamina D që gjendet te veza do të ndihmojë për të absorbuar më mirë kalciumin. Nëse i ofroni një personi të zgjedhë nëse do të pijë një lugë vaj peshku ose të konsumojë një vezë të zgjerë, gjasat janë të preferojë këtë të fundit. Sidomos në qoftë se ata zbulojnë ose përmbajnë vitaminën D, e cila është njëjtë në të dyja rastet. Për më tepër, shkencëtarët kanë treguar një mënyrë për të rritur sasinë e vitaminës D tek vezët, duke ushqyer pulat në mënyrë të veçantë. Vitamina D ndihmon kalciumin për të absorbuar më mirë dhe për të forcuar kockat dhe dhëmbët tuaj. Vitamina B tek veza mbron lëkurën, flokun dhe mëlçin. Ekspertët shtojnë se vezët e pulave janë të pasura me shumë vitaminë B. Kjo është shumë e rëndësishme në aktivitetet tuaja ditore edhe në lehtësimin e komplikacioneve të organizmit. Shtimi i të paktën 1 vezë në ditë në mënyrë të rregullt mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë për të filluar që të merrni vitaminën B shumë të rëndësishme për aktivitetet tuaja ditore. Biotina ose vitamina B12 dhe proteinat e tretshme ushqyese mund të kontribuojnë gjithashtu në forcimin e flokut dhe të lëkurës suaj. Elementet që përmbajnë vezët e pulave eliminojnë gjithashtu toksinat nga organizmi, duke sjellur një kontribut më të madh për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e problemeve të tilla. Shtimi i vezëve në dietën tuaj mund të ndihmojë edhe të humbisni kilogramat e tepërt trupor. Shkencëtarët dolën në përfundimin se të konsumoni të paktën një ushqim siç është veza për mëngjes mund të ndihmojë në humbjen e peshës 2 herë më shpejt se ushqyesit e tjerë, duke i dhënë kështu organizmit të gjitha benefitet që i duhen për një shëndet më të mirë dhe më të fortë. Procesi i plakjes do të ngadalësohet, kjo falë konsumit të elementëve të vezës në dietën tuaj ditore. Ekspertët e Healthline e cilësojnë vezën si një prej alternativave më të çmuara ushqyese. Kjo do të sjellë rezultate mjaft të mira për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Kjo është dukshëm një nga ullumtimet e kryera së fundmi nga shkencëtarët holandezë. Në 87% të grave nga mosha 35 deri në moshën 40 vjeçare, njollat e moshës u zhduken lehtë dhe u pastrua më mirë lëkura e tyre. Kjo falë elementet që veza përmban me shumicë. Kështu, përfitimet e saj në mbrojtjen e shëndetit do të jenë më të mëdha, më të larmishme dhe do të lehtësoni komplikacionet. Veza është padyshim përbërësi kryesor i një mëngjesi të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të zakonshme të konsumit të vezës është të përgatitja e saj në formën e zjerë. Por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe çfarë ndodh organizmit tuaj kur ju e konsumoni në këtë forma? Vezët e zjera mund të jenë një përzgjedhje shumë e mirë për të nxitur organizmin e shëndetshëm dhe për të evituar kështu komplikacionet e tij. Ato do të ofrojnë nivele cilësore të yndyrnave për organizmin edhe në mbrojtjen e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve. Shtimi i vezëve të zjera në dietën tuaj do të ofrojë gjithashtu nivele shumë të mira të proteinave. Proteinat janë të rëndësishme në ndërtimin e muskujve dhe organizmit tuaj, duke u bërë që të jeni më të ngopur për më gjatë dhe të evitoni kështu dëshirën për ushqime jo cilësore. Ndaj konsumi 1 deri në 3 vezë të zjera në ditë është një mundësi e mirë për të marrë këto përfitime. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.